Ky vendim është një vendim jashtëzakonisht i rëndësishëm, i cili synon të parandaloj shuarjen e universiteteve tona. Pedagog, punojësit, studente universiteteve nuk po kërkojnë asgjë tjetër, veç se ato që sot gëzojnë kolegët e tyre të Universitetit të Prishtinës. Qeveria Kosovës, për shkak të rritjes së çmimeve, vendosi një të japë për çdo student 100 euro në mënyrë që ata të mund të përballohen me rritjen e çmimit të transportit dhe të qerave. Në Shqipëri, qindra milion euro vidhen për tre djegësa të cilët de facto nuk ekzistojnë. E vërteta është që para ka, për ato nuk shkojnë në destinacionin e duhur, nuk shndrohen në rroga, në bursa, në pensione, për punojësit në Shqipëri, po shndrohen në fonde që vidhen dhe shpërdorohen nga qeveritarët. Kërkoj plotësimin e menjëhershëm të kërkesave të sindikatës universiteteve. U bëri thirrje qytetarëve të mbështesin me të gjithë potencialin e tyre kauzën e drejtë të universiteteve tona.